Mirëmbrëma të dashur miq, mirë se keni ardhur. Alarm, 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 alarm. Po nuk ndjen gjë vërtet. Asgjë, më koni çka ke. Po ju ndjeni gjë. Ndjeni gjë ju. Nuk ndjeni. Jo, më mirë janë gjithë çka të ndjeni. Po po kot. Po çka ke, më çka ke që bërtet? Po alarmi i filloi dëbora e parë. O, bo, bo, po dëbora fillon për vit, më goni, nëse nuk e di. Që fillon për vit, po këtë vit filloj pa pritur fare. Nuk lajmëroj, a? Nuk lajmëroj, na blokoj rrugët. Qarkullimin do me thënë, nuk ka ushqime, nuk ka ujë, nuk ka drita. E shko që alarmja po jo? Sikur në vitet e tjera ne s'na mbllokuar rrugët. Sikur në vitet e tjera ne kemi pasur drita, kemi pasur ushqime. Po qa ke pra? Ne shdo vit në muhabet kemi rrugët të mbllokuara, ujë s'ka, drita s'ka, ushqime s'ka. Do ishte ata e madhe sikur të ndodhë të e kondërta. Rrugët jenë të hapura, të këtë ushqime. Është aman si i muhabet ma bërë një ish kryetari i bashkisë Kuksit dikur. Aman na gronë, tha që të them, tha. Këtë vit të bura në zuri pa pritur, në zuri në befasi. A kjenë befasi në kapi, sa gjithë natën burat unë ngritën dhe ashtu me lopata me duar me qfare, më në fund fare, arritën do më thënë që të hapni rrugën dhe të shkonin... Po, po sigurit të shkonin pun, të hapni rrugën. Qa pun leshime në klub, po them. Në klub, bëj në klub. Këtë histori kemi patur, goni, pse e alarmuar sot? A jo, për vitë kjo histori e goni? Unë e thash, edhe publiku të ndaj thash, dhe më thëmë, andjeni gjë, se ne alarmin e kemi zakon kontar tani. Për shumë në kohën e zogut alarmuar ne, bo, bo, do nga pushtoj Italia. Na e fut italiane, në alarm prapte, do vinë Gjermanët, alarm për sëri kur ishin Gjermanët, do vinë komunistët, alarm pasë do vinë në Rusët, po alarm se do vinë Kinezët, dhe Kinezët i e di si. E di. Jo më pasaj tani fillojmë, alarm, vrim e ozonit, më është bërë vrima, e di si është bërë, të merë, more, temperaturat, po rezik, more, alarm, more, Anglia dhe Holanda po përmytë se është një të deti veriut, 3 metra, alarm, ande, tsunam këtej, tërmet këtej, dhe një fëmi ku lindë dhe Shqipëri lindë shvu. A kam alarm, më goni? Lindë me alarm, edhe dashuria në Shqipëri burgra, këshu bëjtë, alarm, alarm. Se kemi më këshurë që pa da bërtasi me kemi karakterën e këshurë gjithë bërë, normale. Ha, e ndjet, tani se qash alarm jo? Tani e kuptuan, më sash. Se kjova një farë qatë atë? Po. Jo! Brenda jam, poja, joja, shumë bukur, më përqe.